cili bashkë, a mund na informoni lidhje me disa incidentet vogla që janë vënë re gjatë procesit zgjedhor në ditën e sotme? Në fakt, për ishtë së vërtetës, krasuar me këtë moment të procesit zgjedhor me zgjedhjet e 2003 apo me 2001, me zgjedhjet e vitit 2001, ka shumë pak probleme dhe të një karakteri jo aq preokupant, nëse mund të themi kështu. Por akoma në disa zona zgjedhore, për shkak të sjelljes së komisionerëve, konflikteve, tashmë të mësuar të gjithë të konflikteve tyre të rëndonta, shpeshherë kanë sjellë edhe probleme në mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Veçanërisht problematike është situata në zonën zgjedhore numër 2, ku në 10 qendra votime aty akoma nuk ka filluar procesi i votimit, për shkak që lidhen qoftë me shpërndarjen e bazës materiale, por edhe për shkak të debateve të ndryshme të komisionerëve në këtë komision zonal zgjedhor. Tashi së fundit kemi informacion që komisioni zonës zgjedhore nuk ka depozituar listat e zgjedhësve sipas formatit të votimit në këto 10 qendra votimi. Ne po dërgojmë një helikopter në KZZ numër 2 të marrë listat e zgjedhësve në KZZ dhe t'i dorëzojë këto lista zgjedhësish në të 10 qendrat e votimit. Në disa zona të tjera zgjedhore ka patur probleme që lidhen me marrjen e bazës materiale në dorëzim në zonën zgjedhore numër 19 në Lur, po ky problem është zgjidhur shumë kohë më përpara dhe atje ka filluar procesi i votimit. Në disa qendra votimi nuk ka filluar votimi. Ne po rreth 10 qendra votimi në të gjithë territorin e Republikës së Kipris, për jashtë këto 10 të KZZ-s numër 2, dhe po kërkojmë të investigojmë në lidhje me shkaqet dhe po përpiqemi që ta vëmë procesin zgjedhor në rrugën që parashikohet në ligj. Një problem i cili duhet të evidentohet është ai që ka të bëjë me votimin me certifikata. Duke sigurisht nuk ka një kuptim të drejtë të vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të datës 1 dhe udhëzimit 20 të KQZ-s. KQZ ka parashikuar që në këto udhëzime që ndalohet votimi me certifikata, numri seriali të cilave përfshihet në numrat e serisë të certifikatave që rezultojnë të vjetur. Ka pasur disa informacione mbi praninë e njerëzve të huaj brenda qendrave të votimit. A keni juve një informacion lidhje me këtë dhe si do veprohet? Kemi një informacione të tilla kanë ardhur, nuk janë shumë në kuptimin e numër, në 2-3 zona zgjedhore, 2-3 qendra votimi. Jemi informuar se ka shtetas të tjerë, shqiptar, të cilët përpiqen që të ndikojnë në vullnetin e votuesve, bëjnë presione në hyrjet e qendrave të votimit e të tjera si këto. Po kërkojmë që të bëjmë investigime përkatëse. Nga informacionet që kemi janë bërë kallëzime ndaj këtyre shtetasve nga komisionet e qendrave të votimit dhe besoj që do të ketë një veprim të ligjit ndaj këtyre shtetasve. Nuk mundet që askush të përfitoj në mënyrë të padrejtë. Kush do të kërkoj të cenoj vullnetin e zgjedhjes, do të përballet me ligjin, kush do qoftë ky. Dhe së fundi, sa është përqindja e njerëzve që kanë marrë pjesë në votime deri në këtë rast? Nga informacionet që ka KQZ, jo për të gjitha zonat zgjedhore, por rreth 70-80 zona zgjedhore, kjo përqindje shkon nga 20 deri në 23% në orën 11:30.